أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنذري ما تتكون فتم الله عز وجل صلوات بيغامية عليه الصلاة والسلام. دفلات من صدقون يتيم ترنسيشم تسلين كمية الوضوء تدريتات قروسنا إسلام أنا كمية سيكشباش dhe e kemi përmend se nuk ka fe tjetër të pranuar të Allahu Azza wa Jall për posë fesë islame. Kjo fe është e përkryrër dhe se cilit ja ka dhonë vendin që e meriton dhe i takon. Edhe pse njerëzit merren me paragjykime dhe thonë se femrat në islam janë të nënshtruara, dhe thotë tema ose, janë të degraduara, tema ose të shtypura, mirë po a thua vallë është një gjë e tillë vërtet, jo nuk është e vërtet. Vetëm një ignorant për fenë e tij e beson se një gjë e tillë është e vërtetë, vetëm një ignorante për fenë e saj e beson se një gjë e tillë është e vërtetë. A thua vallë gjithë musliman në botë a thotë janë shtypës të grave të tyre, apo vetëm këto gjëra janë kish kuptime të fabrikuara nga disa media të njëanshme, të cilat media munduan vazhdimisht me tentu dhe me e njëllos fejnë Allahut Azze o Gjell. Fejnë Allahut Azze o Gjell, për animi e 450 djetëve, i dha femërëve grave të drejta. Drejta të cilat përëndimi nuk i ka njohë më parë. Dhe përëndimi, do thot, ka fillu, do thot, vetëm viteve të fundit, do thot, me njohë këto drejta, apo disa për tyre. Për shembull në vitin 1930 ani e besant, thot, vetëm në 20 vitet e fundit krishterët anglez kanë filluar ta njohin të drejtën e gruas në pronësi, ndërsa Islami këtë e ka lejuar gjithmonë dhe çdo herë. Andaj është vetëm një shpifje të thuhet se Islami predikon që femrat nuk kanë shpirt, apo femrat duhet të trajtohen si skllavë dhe rob. Pra ndoni kjo, do thot, e ka thonë këtë fjalë, do thot, në vitin 1930. Atëherë s'ka pas media, mirë po, do thot, ka pas një që kanë tentu edhe atëherë, që shkanë tentu edhe të kalurën, po dhe tarë shumë në atarë më do të tentoj, armisht e islamit me i vendos, islami gjërat të hidhura që islami është largë tyre. Meshkujt edhe femrat, burat dhe gratë, janë të kryuar nga një personi vetëm. Do thot, në të kuptimin e fjales, i ka kryuar Allahu Azza wa Jall. Mirë po, i ka kriju, dhe thot, fillimin e kanë nga Ademi a.s. Andaj Islami nuk pranon padrejtësi ndaj femrës, as ndaj moshkullit, mirë po vetëm urdhëron për drejtësi dhe për sjellje të mirë. Normalisht, edhe femra dhe moshkulli kanë shumëlime dhe përgjësi të barabarta në Islam. Edhe ndëshkime, thot, ku jenë koha dhe momenti me u denu para Zotit, kanë më dhënë dy palët nëse kanë bu keqë. Kur jenë koha me u shpërbli, kanë më shpërbli dy palët. Edhe normalisht se cilë e ka përgjësit e saja apo të tyre. Kullu kumë rajin, ma kullu kumë mesul në rajjet i hi. Zdo kush është përgjës për barin e vetë. Edhe i ka me dhënë dogari për te. Burë është përgjësi për kupin e ti edhe i ka me dhënë përgjësi për te. Edhe gruja është përgjësi për shpinë e burit saj. Edhe do t'jep logari për përgjësinë e saj. A ka shumë mendaj. Sidoqoftë, meshkujt dhe femrat, burra dhe gra adhurojnë Allahun Azza wa Jall në të njëjtën mënyrë. Thotë, duhet të bëhet i njëjti adhurim. Do thotë, ata duhet të adhurojnë të njëjtin Zot Allahun Azza wa Jall. S'ka këtu dallim. Për shembull, vetëm moshli ka këtë drejtë apo femra s'ka këtë drejtë. Këto janë çështje, thotë, që nuk i pranon as logjika shëndor njerëzore. Kryejnë edhe moshkulli dhe femra aktet e njëjta të adhurimit, ndjekin të njëjtin libër, më dhe mbajnë të njëjtin besim. A kjo është përgjithësi e barabartë. Allahu Azza wa Jall gjykon gjithë njerëzimin në mënyrë të drejtë dhe të barabartë, edhe moshën dhe femrën. Allahu në shumë ajete kuranore thekson, do thot trajtim dhe shpërblim të njëjtë. Do të ketë si për meshkujt ashtu edhe për femrat. Për të arsye Allahu tha, edhe atyre grave u takon e drejta sikurse përgjithësia në bashkësi. Uli rijali alaihin edrja, e burrave u takon një përparësi ndaj tyre. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall thot, unë nuk ja humbi mundin asnjëri prej juve, qoftë ai mashkull apo femër. Pastaj thot Xhellahu Ala,
وضع الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. بسيم طاربة الله إبرم توي جنيتا نند سيلات ريان اللومي ذا تدو تشندرون برجثمون ذا إبرم توي أتولى بدبانيمة بكرة جنات عدن. Këto ajete tregojnë se shpërblimi është i varur nga veprimet e njeriu, të jo nga gjinia e caktuar. Andaj gjinia nuk luan ndonjë rol në gjykimin apo shpërblimin e njeriu nëse për Allahu Azza wa Jall. Nëse krahasojmë Islamin, do të ndalemi pak dhe krahasojmë Islamin me fe të tjera, shohim se Islami ofron drejtësi mes gjinive. Për shembull, Islami hedh poshtë idenë se Hava ishte më shumë fajtore se Ademi e zënë për ngrënien e pemës së ndaluar. Sipas Islamit dy dyshin fajtor, ata të dy do penduan. Dhe Zotë Gjellewala ja fali të dyve. Kala Rabbana, inna la dhalemna enfusana, wa illem të gëfinana u të rhamna, le ne kuna në me lë khasirin. Dhe no Zotë, ne kemi bo pa drejtësi, na, do thot dytë vetë vetës, nëse ti s'na fal, s'na më shiron, do t'jemi prej të humrëve. Fe te leka adhe umir rabbi, kelimat fe te balej. Thot, Allahu mori disa kërkesa nga Ademi Islam, dhe ja pranoj ato dhe thot, pendimin dhe bua fali, gjuron nga saj është, për në mos i pendimit dhe mëshirues. Gjithashtu prej të drejtëve të grave është se ato kanë drejtë të barabarta kërkimin e diturisë, dy palët, meshkujt dhe femrat. Pra janë të inkurajuara në mënyrë të barabartë për të kërkuar dije, që është ka arë në transmitime se kërkimi dijes është obligim për çdo musliman edhe pse hadithi është dhaif. Ose, njërfej lehu lëdhina amenu minkum o lëdhina utëlenu me drajat, Allah e ngre gradat të larta ata që kanë besuar nga mesi ju, ndërsa ative që ju kanë dhënë dije janë më të larta. Thotë ku bën femra edhe meshkulli, mashkulli pjesë. Pastaj kul hel yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Athua valli janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë. Andaj ka pas edhe në kohën e pejgamberit femrat dhe gratë të zoja dietare, thotë që e kanë bërë këtë amanet në supet të tyre, për shembull Jaim që Aisha radiallahu anha ka transmetuar shumë hadithe, hadithe nga të parat. Pastaj kishte familje që ishte shuar, thotë në dije, thotë për shembull, që shose kam Aisha radiallahu anha, përmes së cilës, pra ishte grua e pejgamberit sallam, u transmetuar një e katërta e ligjeve islame. Femrat e tjera ishin studiuese të mëdha të jurisprudencës islame dhe kishte studiues të famshëm meshkuj, thotë që ishin dhe thot student të tyre apo kanë mësuar nga ato, apo nga dija tyre kanë marrë dije. Thot nuk do thot që është femra dhe mos me kërku dijen, normalisht në sohazat të halalit dhe si pas parimeve islame. Të drejtet barabarta për shembull në zgjedhjen e bashkëshortësisë, nuk duhet me detyru femrën me u martu me diken tjetër, apo me diken që ajo nuk e donë. Islami e ka nderu femrën, duke i dhënë të drejtën për të zgjedhë një bashkëshort dhe ta mbajë mbi emrin e saj familjar, duke qenë e martume. Të na tash ka fillu më praktiku. Ose me marrë mbi emrin e grus, do thot gruja me majtë mbi emrin e qiknis, ose do thot me shku me dy mbi emrin, edhe qiknis edhe me dëburët. Pastaj, do thot, njerëzit mendojnë që prindit islam, muslimani shtyjë me forës vajtë të tyre të martuan, këm mund të ndohen nga një njëri gjahil. Aleikum salam, mirë po, nga muslimanët nuk mund të ndohen një gjahil. Andaj kjo është traditë që në të kalurën ka ekzistu. Islami ka ndaluar këtë traditë dhe normalisht nuk duhet me qenë prezente ani se dikush për ignorantëve mund të bëjë ata. Në kohën e pejgamberit Islam, një grua erdhi tek i dërguar Allahu dhe tha, ja Resulullah, babai im më ka martu me kushërinë tem për të ngritur gjendjen ti sociale dhe unë isha e detyruar me që ta pranoj kërkesën e babait tem. Pejgamberi Islam shkoi tek babai i vajzës dhe në praninë e tij tha, i dha vajzës opsione që ta vazhdojnë martesën ose ta anurojnë martesën. Me tregu që në vazhda nuk detyrohet për pytet. Ajo u përgjith, o i dërgur Allah, unë kam pranua atë që bëri babajim, por unë desha të ju tregoj femrave dhe grave tjera që ato nuk mund të detyrohen për martesë. Këto dhe kanë të drejtë që të zgjedhin për vete bashkëshort të cësili duhen ato. Oshtë të vërtet që Islami urdhon për drejtësi dhe të jenë barabartë mashkullit dhe femrave, por nuk mund të bëhen të dyja të ngjashëm. Nuk mund të bëhet një mashkull femër apo një femër mashkull. Femra është femër, mashkulli është mashkull. Si në fizik, fizionomi, si do thot psiqik, si në aspektin e fizikut, do thot
bartin e peshës dhe kështu me radhë. Andaj burrat dhe gratë kanë drejta të barabarta, o fjala si parimi i përgjithshëm në Islam. Të drejtat dhe përgjegjësitë specifike u jepen, do thotë, njerëz parë dhe tjetër sipas asaj që ato kanë mundësi. Andaj nuk janë identike. Pra, burrat dhe gratë kanë të drejtat dhe përgjegjësitë që plotësojnë njëra tjetrën. Gjithashtu, përveç dallimeve të tjera, do thotë shkencëtarët e din se ka disa dallime delikate se si truri i moshës dhe i femrës por nuk përpunojnë gjuhën, informatat dhe do thot informatat dhe emocionet. Për shembull, një ekspert sociobiolog Edward Wilson nga Universiteti i Harvardit tha se femrat gratë priten të jenë më të avancuara se meshkujt në aftësitë verbale, qoftë në ndjenjshmëri, qoftë në aftësitë sociale, ndërkohë që meshkujt kanë pritet të jetë do thot më të lartë në pavarësi, zotrim, aftësi hapsinore, matematikore, agresion dhe karakteristike tjera. Ne do të ishte çeshorake, pra, në qoftë se do të trajtonim dy gjunit në mënyrë të njëjtë dhe ti mohonim dhe ti ignorojmë dallimet mes këtyre dy gjunive që i ka caktuar Zoti Xhelevara dhe i ka njoft me kalimin e kohës i ka pa dhe shkenca. Andaj Islami do thotë na mëson se femra dhe meshkujt kanë ndryshime, do thotë, në role ku i përshtaten, do thotë, mos mirë natyrës së tyre. Do thotë burri me qenë më agresiv e ka natyrën me qenë. Gruaja jo. Burri me qenë më i ndjeshëm, nuk ka mundësi burra, zakonisht gruaja është më e ndjeshme. E burri me qenë do thotë i pavarësum. Ka mundësi më për gruaja, nuk ka mundësi më nit, do thotë shpesh kohë apo gjatë pa burrin e saj, edhe kështu gjëra të cilat do thotë është logjikshme që me i pranon nga se kështu na ka mësuar Allahu Azza wa Jall dhe kështu është natyra e krijesës së njeriut. Pra dhe syja Allah vazhë tha, ualej se dhe këru ke lunë, tha, e marshkë dhe nuk o si femra. Dhe shtu Allah thota, nuk e di ai që ka kiruar, kur di se ai depërton e thëllësit të sekreteve i një hëllësit. Pasaj Zotë i Gjellewala e ka bërë që burë dhe gruja, femra dhe marshkë të martonë dhe kryojnë familje. Edhe normalisht e cile i ka obligimet. Dhe obligimet janë të ndryshme. Thotë si pas aftësive dhe përgjësive që i ka caktuar Allah vazhë gjellë. Dhe një gjë e tillë nuk do thotë që mos më bëj barazim mes mashkullit dhe femrës, por kundërzi. Do thotë është një çështje që Allahu Azza wa Jall e ka caktuar, nga se burri është i aftë dhe përgjegjës për mirëqenien financiare të familjes, ndërsa gruaja kontribon tek familja në aspektin fizik, do thotë me kontribu me përgatitjen e ushqimit, pastrimin dhe mirëmbajtjen e familjes, pastaj aspektin edukativ, do thotë me qenë më edukative dhe më kujdesshëm ndaj vetes së saj dhe emocionale. Dhe kjo çështje nuk na shtyn neve me urrinë një tjetrën, as me thonë që s'ka barazim mes burrit dhe gruas, përkundërzi. Na inkurajon neve me pas bashkëpunim, të ndërsjellë dhe jo me pas konkurrencë. Andaj secili i përmbush përgjegjësitë e tyre përbashkëta dhe një kështu do thotë na formojnë një lidhje familjare të fortë dhe një shoqëri ideale. Gjithashtu emocionalisht as burri as gruaja nuk jetojnë një jetë lumtur pa një tjetrin. Nëse kështu e ka bërë Allahu Azza wa Jall, për atë syë Allahu ka thënë hun në libasul lekum, o entum libasul lehun. Ato janë prejhje për juve dhe ju një prejhje për to. Për atë syë Ademi a.s. ka qenë gjenet. Mirë po, Allahu Azza wa Jall ja ka kriju havën. Dhe thot me tregu njëzve që dhe thot njëri maj qëtë është kur e ka gruna afer dhe kur është i martun. Andaj, veshja në aspektin e përgjithshëm ofron ngrohtësi dhe siguri. Dhe normalisht këto çështje do thotë janë të definuara në Islam. Gjithashtu martesa apo Islami urdhëron një jetë bashkëtorë me pas dashuri, mëshirë, respekt, qetësi. Dhe kjo vlen edhe për burrin dhe për gruajn. Thotë të drejtat si takojnë dy bashkëtorëve. Për arsye Allahu Azza wa Jalla tha: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la'ayatin liqawmin yatafakkarun." Dhe nga faktet e Allahut Azza wa Jalla, argumenti i tij është që për të mirën tuaj ai krijoi nga vetë lloj juaj palën gruaj. Ashtu që gjeni prehjet e kato dhe në mes juve krijoi dashuri dhe mëshirën. Këtë ka argumente për njerëzit që mendojnë. Në sur Rum. Pra nëse një martesë është ndërtuar me mbi këto tre parime, do thotë garantohet lumturia në dunjë dhe në ahiret. Pejgamberi sa gjithashtu i inkurajoi njerëzit të burra për të trajtuar bashkëtorët e tyre më të mirë. Tha pejgamberi selam, më i miri për juve është ai i cili i trajton do thotë më së miri, do thotë gratë e tija, ose më i miri ndaj gratë tyre. Aisha radiallahu anha e pyetën
Do thotë, si u sillet pejgamberi sa kur është në fe, ajo tha, është do thotë njëri i butë, edhe është njëri më bujar. Do thotë, i punon punë të shtëpisë kur kemi nevojë, i qep rrobat e veta dhe i rregullon këpucët e tij. Do thotë, ai gjithmonë dhe vazhdimisht mundohet që me net afër familjes, afër gruzeve dhe me ndihmu, edhe në punë të shtëpisë, do thotë kur ka nevojë bashortja. Për vlerën e gruas edhe famës së Islam shohim argumente qarta që ka vlerë nana dhe vajza. Nëna ka do thotë një ndikim të madh. Një ndikim të madh në edukimin e familjes. Ajo është përgjithse për ta edukuar, do thotë familjen e burrit të saj, qoftë do thotë vajza apo qoftë edhe për djem. Për këtë arsye Islami e ndron dhe e ngrit statusin e grave. Thotë Zoti xhelalu ala: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه وهنا على وهن فت نأوردهم يرين مبوا مير بين الدفات قاس أننا دفات بارتي ممون دماغ ذا نوماليشت فت اللين دي مبرشرسي في قامة السلام أشبيت سي كش مريتون بي نيرزة موتاي توماس ميري أترى ثا نانا باستاي كش نانا تري هر أشبيت دا باستاي هر نتري ثا باباي أنداي Shpëmblimi merret, do thot, vetëm përmes sjelljes dhe edukatës së lartë. Bile bile të na njerëzit i rrudhin krahët kur u lind në familjen e tyre një vajzë, ndërsa kur lind djalë ju ngjenin me boçmos. A kjo është prej ignorancës? Nga sa Islami ka caktuar një shpëmblim të veçantë për rritjen e vajzave, që nuk është dhënë ky shpëmblim për rritjen e djemve. Ama nuk është në dorën e kërkuj që me dhonë vajza pa djalë, është në dorën e Allahut Azza wa Jall. Lillahi mulku samawati wal ard. I Allahut është sundimi qiellit dhe tokës. Yakhluqu ma yasha. Allahu krijon çka doje. Yahbu limen yasha wa inathan. Një çift i bashkëtor i jep vajza. O yahbu limen yasha wa dhukur. Një çift i bashkëtor i jep vetëm djem. Au yuzawwijuhum dhukranan wa inatha. Ose një çift i bashkëtor i jep edhe djem edhe vajza, au yaj'aluhum aqima. Ose një çift e lën Steril, innehu alimun qadir, Allahu është i gjithdijshëm dhe është i plot fuqishëm. Andaj, para Islamit, femrat jonë trajtu si një objekt i parancishëm, i turpshëm, i unvaros për shëgjallë dhe Allah në rujt. Ishë përhapur, dhe thot, divorci, gjithë të këqia, prostitucioni, dhe thot, dhe ishmohu trashëgimia nga ana e femrës. Edhe normalisht është përhapur në shoqëri e keqe dhe është degradu në ignorancë shoqërie më të madhe, derisa erdhi Islami dhe e largoj, do thot, këtë dukuri negative. Andaj, pse shumica e femrave, shumicën që pranon Islamin, vende jo Islame, janë femrat, për shkak se kur lexojnë se çfarë të drejta i jep Islami, dhe se këto të drejta as elementare kanë qenë tek fe tjera dhe shoqëri të tjera, automatikisht e ka bërë që femrat ta pranojnë Islamin më të madhe nëpër vende të tjera. Andaj, kështë trajtimi, dhe thot, i femrave është, dhe thot, një qështje që ndëlon Islami dhe urdhëron Islami për të drejtë të barabartë të normalisht dhe të që i takojnë femrës, si femrë edhe për respekt të ndjes në ndërsjallë. Po, përfëndojmë, dhe thot, fjallë me fjallën Allah të Azogjel, kryu se gjithësis, pra edhe sëndu si të gjithësis të meshkuj dhe femrave, ku thot Allah të Azogjel, inë në muslimin e më muslimat, والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما فالله عز وجل نقاد الشمس بر مسلمانات ذا مسلمانات بسمتارة ذا بسمتارة أذروس ذا أذروست تسنشرت ذا تسنشرت دريمتارت أدريمتارت të nështruarit dhe të nështruarat, ato që japin sadaka dhe ata që japin sadaka, agjëruesit dhe agjëruesit, ruajtësit e nderit dhe ruajtësit e nderit, ata që përmendin Allahun azhën shpesh dhe ato që përmendin Allahun shpesh, Allahu ka përgatitur për ta falje të mëkateve dhe shpëblim gjigant. Andaj pika të shkurtra, në nënuar nxënës, në nxënës se ishte kjo temë të drejtat e gruas në Islam, me tregu që Islami do thotë ja ka dhënë vendin dhe pozitën gjithkujt asa meriton. Nuk i ka bërë padrejtësi kur kjo fe e femrës dhe as moshullit, por kundërzi ka urdhru për barazi në të gjitha qështje, normalisht si pas natyrës që i takon qo femrës apo moshullit.
Zotit dhe mësë mire, walhamdulillahi rabbil alamin.